詐欺。你三你Suzuki Yamaha Yamaha Gojo Nishi O Hadji Timo! O Hadji! O Tietje! O Kuszobre! Selam aleyküm Hadji. Aleyküm selam. Ay yas yas. Şu şeylet. Bir fazla yas. Haydi buyurun. Yu, nu kom ku Hadji. Nu kom ku. Ndert jam. Më thon drejtën, jë mortet e se e kam në sikletë që valohë e vestë të munës më pështua. Selet? Ky djali vëgël, sugari. Djali. Kalivrit kajt. Aj që dur, aj që kom, kora e shqepë nuk nëkne. Ve të baha, hi, ku, mu, fu, tu, valohi nuk penja. Peqjor zherë, që dy vjetë, nuk penja të olin temë. Thash me shkrobër e haqji se ti e ki dërë, dërë në letë e ki e sholoves ma pështarë. E, më s'ko zjerën bre? Ju, qëfar zjerën me, qëfar zjerën me, ju, hëgjim të bërë, hëgjim herë muhe, në unë të vetën, veç, merë tërë haqji, me pëmë, me pëmë, flet, flet, me pëmë, thuk, valohi, me lohi, e që ti mërës me pështu, me shkru bre haqji. Qëri letë, ti edhe që kom shumë punë, po ty paren, edhe një për thëmë, 20 euro një seancë, po për ty bëvaki edhe 15. Po në verë valohë në zëtë jepë. Hadë haqji, me në herë. E kua djali? A njësë dhe dile. Që dë sa hatë në barë. Hadë. Ani pro djetë, apëm qëtë e djali, bro? Tek drejtë, tek drejtë. Keshë në valohë. Unë që që po thëmë, haqji, jam krejtë. Pasat, dhe u të në kashtije. Që të në kashtije. Ti mi një rokon, bre? Një rokon e për gjerë të qyka, anë ba. Kua djoli? Kua? Se djoli po? Hajt dorë zërë, hajt dorë zërë, hajt. To vaj po hajt. Që qaj, qaj, qaj me pëmë, që po të nërë pëmë, qaj. Thun, kohë për të shpë gjerë. Ha, që qaj, hajt, hajt. E pare të një masa nej. A, ta, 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 ta. I pas ka një fellë, përgjët. Hap, hap. Suzuki! Jo, rrahmo, Kawasaki! Hap, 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 hap. Ky koka, rasti, shtir, bismillona, lëtim, jani, hapo. Bisti qanit. Ani ani vjetë, nxirrja djole, nxirrja. Zuri, se i paska i vjetë djole, nxirrja. Dil. Bisti, telefonën deri asaj, telefonën deri asaj. Dil, bisti çanit. Apo ik. O Haxhi Dreshi. Me bu me tahi ke Dreshin tahi e ke. Wallet. Wallet ku je? Wallet. Pa kësë ka për mungë, bre. Letë! O, letë, se u! Pa kësë ka ka shëjtane për mi shëjtane. Që u bo, bre, haqji? O, haqji. O, letë. Haqji. O, letë, bre. Haqji. O, letë. O, haqji. A, koko. A, moskoj, moskoj. A, koko. Që u bo, haqji? Meri përët. Meri, me të kolat. Dhe kështë i fel dreqë i diolit, ja, ja, ja. Për mu nuk është. Nuk ka për mu. Pa nështë të dush me këshy dy herë atë jërë. Ha, ja. Këtë se nështë të i një mënë. Më meri ojtë, meri me sokë e funë që e okëm. A të e fërë të u, ho. Pse, ha, gjipë, pse? Kapi, bonit, kapi. Pa, pse?
A ti djali tan, fele kish një dreshi, s'ko kush, ik, nuk ka për muaj. O haji, pa nështë të me një terapi, si një mën bre djalit, nja tyja, tria, katra terapia duhet. Let, me 4-5 terapie mu më gjithë në tabut, pa ish hajvan bre. A, kani, O haji, po ma se ke i lu bre, rastësështë.